Sekretarja Amerikane e Shtetit Victoria Nuland ka deklaruar se problemi i emrit mes Maqedonisë dhe Greqisë nuk do të jetë në fokusin e diplomacisë amerikane as në mandatin e saj të ri. Në paraqitjen e prioriteteve të punës së saj, Nuland ka thënë se në të kaluarën personalisht vetë ka harxhuar shumë energji për tejkalimin e kësaj çështje, po i kësaj radhe vendimi duhet ta marrin vetë shtetet dhe jo SBA. Sa i përket Maqedonisë, unë vetë në të kaluarën, veçanërisht në vitin 2008 në samitin e NATO-s në Bukuresht, vetë personalisht i përvesha krahët. Kujtohem se si vetë personalisht e kam pastakuar kryeministin Gruevski dhe drejtuesit grek, ku tetonin ta zgjidhnin problemin. Besoj se ka dy ose më shumë formulime të cilet duhej të ishin të pranueshme për të dyja palët. Bëhet fjalë për dialog, leadership dhe zgjidhje. Në me dy vendeve duhet të zgjedhin, tha Nuland.